Sa numër me pasin ta këshin lani që në një mëjshin kanë dalë dë gazetarët për kanë erë kanë boka pa kajgoreve, berat bujone dë. Kanë po një farë lojë talje, A ishtë gënjë drejt kalëza, se kom po dë komente që kime në shu Kosovë, kime do në Gjermani, a është të vërtet ajo? Po, kam qenë në prak largimit drejt Gjermanisë, po një miku tim në Bayern, po e kom marrë një vendim. Për shka e shgënjë që s'kam bo, a pështu? Jo, a ka qenë një pritje ma hershme. A ma hershme, po. Në gjatë verës ku ma apliku për vizë. Po. Por që duke po gjithë këtë valë, gjithë këtë orkestrim shumë portaleve, të grupeve në internet, duke më sulmu edhe unë e vlerësova se e kanë shprej një farforme edhe gëzimin e tyre që nuk janë pjesë e kësaj foshate. Andaj unë e kom marrë një vendim që në mos të shkojnë në Gjermani, po të qëndroj këtu edhe fuqeshëm të qëndroj edhe në këtë foshat ta mbështes Albin Kurti. E para se me mbështet Albin Kurti drejt kalëzana, e kom me ashimin e ju? Se ju drenica këtë me ashimin e një? E kom thonë edhe ma heret, e thamë edhe sonte edhe, do të them gjithë që kam qenë për krasi tija, nuk është diçka që... Për krasi ashim thotë? Duhet më ndje diçka keq. E qka o bo që dule këni i burë? Duke po gjithë ato që farë kanë gjarë, që nga pas lufta këne, po fullën për periudën e pas luftës. Në menagjimin e shumë pështeteve që kemi pas, unë e kom lërsu se ka ardhë koha e ndryshimit, njëtis kanë lërsu edhe shumë qytetarë që i dhanë 50% mbështetje. E vërtet, e poshtë që e konë në zyret kryeministit Kurti, i poshtë do fotografi, drejt kalëzëna, e konë të aja zyrja, ku i keni me kompjutera, ka pason Florin Krasnin që këtu në emision të one, e kanë një zyre dhe kompjutera ku i shojnë gjinën. A e konë që aty të aju? Nuk besoj që vetë vendosja ka ndaj zyre që... Ja, keni Facebook a falc, ju kur të lyni si kines, dini o bu? Jo, Facebook a falc, kanë pëthuj se në të gjitha partit. Ama, a është e zyre, drejt kalëza? Unë nuk e kom po atë zyre. Nuk me thonë diçka që se kom po vetë. Nështë e më prish kompjuterat, se më të jam ka pason Klerini. Po, nuk besoj që ka pas do njëherë. Atë janë thjesht spekulime. S'ko? Jo, nuk ka, absolut. Po mënoj, gjunga që i përdorin, dhe me thonë, veçanërisht njerës televizës vetë vendosje, a pajtu është i me atë gjumë, Albert, për shembull që ky shpionin, që ky shkavi, që ky idioti, kjo me Radojqiqin, kjo me Shehullin. Me gjuhën e vrasë që përdorët, duke përdorur terma si që janë trahtare, kriminelle o të bashkë, nuk pajtohë na me asnjë parti dhe me simpatizant e asnjë partive. Bile, kësha pas shumë dëshirë. Kamera, po, ka kamera, bravo. Shumë dëshirë kësha pas që të nisim hapat e parë, drejt vëdisimit edhe të regojmë kujdes, edukat të madhe në ato që ka i shprejim edhe që ka deklarujmë. Bravo. Pavarësisht cilës parti i takojmë, në vetë personalisht kom bëgë shumë gabime, gjatë postimeve, gjatë fjalimeve të mija, po që kërkaj falje publikisht, sepse nuk në mben derë as neve edhe është një njoll e zezë që munda mja pasu edhe brejtë. Për shambull, burë është një farë foqja, mu që e më karonë sy se ka shumë. Dardania e modhe, burë, aja të bën Ramushin, të bën shpion, Hashimin, shpion, Kadri Veselin, shpion, Daut Haradinaj, njerës që kanë luftu, që kanë shliru këtë vend, shpion. Kush e shliraj këtë vend, burë? Ka shumë faqe njëjtë, se tash... Ta ram këshin qitë edhe mua, aty dhe me... Unë e ty ju prinja, për ti dy qysh... Për mu është derë mi prinja, për ti Ramush Haradinaj, se unë s'jam nivelli Ramushit, po... Mëse nalë, ka edhe shumë faqe, edhe shumë grupe të orkestruara që e sëllmojnë para eshtër Albinin. E vërtet. Unë po thamë. Ja, unë jam edhe kundra ty me burë, unë po thamë... Unë e dënoj çdo sjellje të tij. Kjo askuj Albert për arsye se, domethënë nesër pas nesër një ndërkombëtar me po Albin Kurtin, me një znot që shpithoj këta serbesht të Serbijës, ose me një shajkosh. Që më kanë vendosur edhe më shumë herë. Kjo nuk më bën dam mua, as Albinit, kjo i bën dam shtetit o burë. Kjo është erë për vetë shtetit. Shtetit edhe mundësisë shoqërisë tonë. Apo kupton, edhe domethënë edhe dashuria ndaj një domethënë partije politike të saktume i ka të kufit e vete, jo më bashkë mu tranu ketë. Ndëgjë është në kundërshtim me vlerat, idealet të... Kush e ka pru qëtë diskurs, Albert, se shpesh e kanë lanë juve që e keni pru diskursin anti-UÇK, për shambull? Ndëgjë, nuk besoj që ka mujtë me ngrit në diskurs nga lëvizja, vetëndosje. Jo nga lëvizja, nga njerës cilët e përkrojnë. Po, absolut as nga njerës.